Ndërkohë që këtu, unë kam, ndërkohë që njerë atë dite, kam qenë te tiki barë. Marrin ishja, te tiki për ishim aty dhe ishte ora 11 lockdowni dhe vjen në vëgjob, na vëgjob, si me thonë, për ishim aty për pishim, na vëgjob policës se keni kaluar 11. Por ti shokit është, pas 23 me feta. Covid i gjallë. Covid i fakt me të tjera partizani ka shpërthyer në Shqipëri. A ishin ditët e fundit para se të fillonte lockdowni, ndeshja 5-1. Unë e kam mbyllur emision, kam qenë emision kur ka bërë lockdowni. Unë nuk neshim. Po, ko shumë vështira. 5-1 ishin 20 veta. Çuditshme. Ishim në emision, pas 2 javësh ishim në emisione, kam pas dukur lidhje direkte. Edhe thash kam marrë vendim shteti me bloku kaminatën, si më thënë, për lockdownin. E me ka pusin kota. Për shqiptari nga i gripi letë. Se dita, e ke parasysh që mori kështu me... Pas Europianit, sigurisht që ishte një lloj stabiliteti me ekipin kombëtar, do në vend tret në kualifikatën e 2018-s, vendi tret në 2022-shin. Pra deri tani bëjmë mirë mbledhje, edhe kemi humbur një shans në 85 me Polonin 1-0. Po. Dhe një shans në 2021 me Polonin. Por në 2023 në Tiranë luajmë finale tjetër me Polonin shtator. Kush fiton të ndeshjen, shkon të kampionat evropian. Pavarësisht se Polonia vajte pastaj nëpërmjet play-off-ut. Pra, do ndalim vendin e parë, Shqipëria dhe Polonia grup. Ai ka qenë bash stadium. Kemi qenë bash. Ai ka qenë nga Kamet Shishen. Po. Kur ka bë golin Asani, hera ishte hodha i Shishen. Vandal. Vetëm nga lart tribuna. Mos tregom që është ai. Pa mirë më. I ka gjob federatës. I ka borx gjob federatës. Nuk ka shumë gëzova sa ka me Shishen.